Për fund. Shkurt provë, se Po, shkurt, shkurt. Meksiko. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australia? SHBA. Meksika, Korea Jugut? Korea Jugut. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australia? SHBA-t. Pyetjet për trajnerin Ismet dhe për profën, po e zgjedhë një. Pyetje për profën, a folje me Albinin pse RTK-ja s'po i transmeton ndeshjet e kampionatit? Nga Ilmi Mehmeti. E përshëndesim shumë, zotni Mehmeti. Jo, kam dashtu me vizitu dje RTK-n, televizionin, por kam dashtu me u taku me zyrtarët, me diskutu këtë çështje dhe kur ta diskutoj, shpejt nesër, mas nesër, i informoj. Një pyetje vjen nga Kushtrim Gashi, futbollisti i shumë skuadrave. Pasi që jeni trener të dëshmuar për shumë vite me bagazh të madh, edhe jeni shumë kritikues. A mendoni që është vendi i gabuar, pasi që njihemi botërisht që nuk na pëlqen kritika?